Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Lëngu mrekulli bërës për pastrimin e gurëve në veshka dhe tëmës, si ta përgatisni. Statistikat botërore thonë se një në djetë njërës në botë vojnë nga gurët në veshka. Si pas të dënave, shkaktari kryesori këti problemi bete sasia e mangët e ujtë, ndikur nga ngronja e ushimeve shumë të kripura ose të ëmbla. Shkaktar të tjerë janë mungesa aktivitetit fizik, dërhyrjit kirurgikale për rënjë në pesh, bipesha dhe infekcionet. Reziku i formimit të gurëve në veshka është i lartë dhe falë konsumit të sheqerit. Si formohen gurët në veshka? Akumulimi një numri të mathë mbetjesh dhe rënja e nivelit të lëngjeve në trup, nëzit formimin e kristaleve. Këto të fundit bashkojnë në sasit e tjera të forta dhe kryojnë gurët në veshka. Gurët mund të qëndrojnë në veshka ose të rukëtojnë në përmjet traktit urinar, nëse gurët janë të mëdhej, gjatë lëvizis ato shkaktojnë dhimbje, nëse janë të vejgjel, ato dalin nga organismi pa dhimbje për të parandaluar formimin e gurëve, njëri u duhet të pi shumë muj dhe lëngjët të tjera. Në përmjet këshilave do të mund të shmangni formimin e gurëve në veshka. Qfar duhet të shmangni dhe qfar duhet të konsumoni? Shmangni ushimet me shumë kalqyum, shmangni ushimet me shumë krip, konsumoni më pak ushime me protein shtazore, mos konsumoni soj, lejthi, kikirik, bajame, qaj të zdi dhe spinach. Konsumoni limon. Limoni përmban acid citrik që shkrin kristalet e kalciumit. Shalqini është i mirë sepse stimulon heqen e gurëve në veshka. Kaliumi shkrin gurët në veshka. Pini një gotuj për pares se të flini dhe kur të zjojni. Këllëng do t'jo vinë ndim në trajtimi natural të gurëve në veshka. Ky lëng është i rekomanduar shumë edhe për gurët në tëmbë. Receta e lëngut kundër gurëve në veshka dhe në tëmbë. 4 feta shalqini pa lëkur, një limon i qëruar, 1 portokalli i qëruar, 1 moll, 4 kuba akulli ose pak ujë sipas dëshirës. Mund të shtoni gjethe majdanozi nëse dëshironi. Përgatitja: përzieni të gjithë përbërësit në një mikser dhe pjeni me një her, Efektet e kësaj pje janë të shpejt dhe do me thënës. Këtë lëngë mund të apini qdo dit për njëse dit dhe të apërsëris një disa muaj dhe i të vini re për mirësimet. Kështu mund të trajtoni gurët në veshka në kushtë të shtëpje. Si pas një gurët në veshka kryojnë nga që regullime në përqëndrimin e kristaleve të urinës, Normalisht, urina përmban kristale në sasit të vogla. Me rritin e këti përqëndrimi, urinat e ngopet dhe një piesë e kristaleve nuk arrin më të jenë në gjëndit të treqme në urin, duke precipituar në zonat të caktuarat të veshkës. Këto precipitate prirën të bashkohen me njëri tjetrin, duke formuar atë që ne e quajmë gur në veshka. Këtu do të gjeni disa trajtime që u vinë në ndim dhe që mund të aplikohen në kusht të shtëpie, duke qënë se janë produkte ushimore. U e mollës U e mollës njët për përfitimet e saj të shumëta, duke përfshire dhe trajtimin e gurëve në veshka, duke ndimuar në shpërndarën e tyre dhe letësuar kësitsoj dhimbjen. Ju mund të zidni u thullë organik të mollës në mënyrë që ta bën një atë me efektiv, rekomandohet të përzihet me ujë dhe mjalt dhe të konsumohet 2 deri në 3 herë në ditë. Fasulet. Për shumë kush mund të duket që sharake, por fasulet mund të jenë të dobishme, po ashtu për trajtimin e gurëve në veshka. Fakti që kanë formën e veshkave mund të tregojnë se mund të shërojnë ju dhe veshka tuaja. Lëngu i përftuar për tyre shërben për të letësuar, dhimbjen që së mundja shkakton. Shega, me qënës si të në praktës të stinës të vjeshtës, janë një të pak të ata që e duan në shegën, jo vetëm për shkak të shies që ka, por edhe për shkak të përfitimeve të ndryshme shëndetsore. Si pas ekspertëve, shega mund të jetë gjithashtu efektive në heqen e gurëve të veshkave. Lëng limoni me vaj u liri, Ka shumë njërës që kanë përdorë kombinimin e lëngu të limonit me vaj u liri në të kaluarën për të kuruar problemet e mundshme me fshikëzën e tëmthit. Aktualisht kjo mund të përdorës si një ilaq për gurët në veshka. Në thelbë, natyra acidike e lëngu të limonit dimon në thyri në gurëve të veshkave. Vaj u liri në anën tjetër parandalon në rritjen e gurëve në veshka. Ushqimet e pasura me kalcium Kalciumi i marrë nga ushqimet përthithet gjatë tretjes në zot. Trupi e përdor këtë mineral për shumë funksionet të rëndësishme. Gjdo të pri që është përthithur thithur, nëzire t'jasht në përmjet veshkave. Pjesa me madhe e kalciumit në djet, vjen nga qumshti dhe nën produktet e ti, të tila stikosti apo djati. Gurët në tëmth, fuqia thërmuese në një avë, nga kura e limonit. Disa kura naturale që mund t'i përgatisni në shtëpi për problemet e tëmthi dhe të fshikzës, formula e përgatitjes për dorimi dhe afati. Gurët e tëmthit kryon nga forcimi ose kristalizimi i kolesterolit që depozitohet në fshikzën e tëmthit. Gurët kam për masat të ndryshme, ato mund të jenë të vejgjër sa një kokur gruri dhe më të mëdhenjë Sa një top ping-pongu, shtadzania, bipesha, diabeti, mëlqia, mungesa aktivitetit fizik, ushyrja me produkte me indyr dhe anemia, janë faktor reziku për gurët e tëmthit. Shumë njërës të preken nga gurët e tëmthit dhe nuk janë në dinit të sëmundjes. Dhimbet që shëqërojnë gurët e tëmthit janë shumë të forta dhe mund të zdjasin për disa orë. Në momenti që pacienti konstaton prani në gurëve në tëmth, atëherë herë pa tjetër duhet të filloj trajtimin me bimje kësore, në mënyrë që të mos të nështrojt një ndërhyrje kirurgikale. Nëse personi kanë dë një nga simptomat e përmëndura, rekomandohet konsumimi rigonit, por gjithashtu do të zbuloni disa kura naturale për gurët e tëmthit në shtëpi. Uthula e mollës Natura acidike u thullës të mollës ndalon mëlqin nga krijimi i kolesterolit, që është përgjegjës për formimin e tipit më të zakonshëm të gurëve në tëmë. Ajo gjithashtu luan një rol kyç në shpërndarë në gurëve të tëmthit dhe zbutin e dhimbjes. Përzdjet një lukë gjelle u thullës të pa përpunuar, të pa filtruar të u thullës të mollës në një gotë lëngë molle, pini sa herë që keni një surm të gurëve në veshka. Kjo do të letësoj në dhimbjen brënda 5-10 minutave. Për ndryshe ju mund të shtoni 2 luk qaj u molle dhe një luk qaj me lëng limoni të freskët në një gotë me ujtë ngrot, pjeni atë në stomak bosh në mëngjes, duke bërë këtë regullisht për disa javë mund të shpërndaj gurët e tëmësit dhe të ndaloj gjithashtu dhimbjen. Lëng limoni Limonët janë një burimi i fibrave, mineraleve dhe vitaminave, si vitamina B, kalcium, hekur, fosfor, kalium, magnez dhe zinc. Limonët janë një burimi pasur i përbërjeve bioaktive, si acid absorbik, ose vitamin C dhe flavonoide, të cilat kanë veti antioksiduese dhe dezinfektuese. Lëngu i limonit gjithashtu ndimon mëlqin që të mos akumulojnë dyrë, plus vitamina C në lëng limoni, e bën kolesterolin më të treqëm në uj, gjë që nëzit e leminimin më të shpejt të produkteve të mbeturinave. Pini lëng të freskët, shtrydhru nga 4 limona që do dit, me stomakon bosh, pas ti ti pini ato, konsumoni një gotuj. Kjo terapi duhet të zjas vetëm një avë, jo më shumë sepse është e fort si kur. Për ndryshëm mund të pini 4 lukë lëng limoni, të përzirë në një gotë me ujtë ngrotë, gjdo ditë në stomakun bosh. Vashdojnë këtë trajtim për disa javë, dhe i sa gurët e tëmësit të eliminohen nga trupi. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo ditë, kliko o subscribe, juftojmë gjithashtu, të bëni like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyra to. Palemi ndiri që e pat video në tonë, Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj.